Mirë mbrëma të ndëruar shikues të emisionit për te i cicerimes. Mirë se po takohemi në emisionin ton më të ri, sonte pra me hoxhen ton të zakonshëm tashe disa vite e Krem Avdiun. I ndëruar hoxhë, mirë se erdhe. Mirë se takohemi, vala. Pra, sonte kemi vendosur të trajtojmë një çështje, si çdo javë tjetër që trajtojmë çështjet e tweetave të cilët ju i postoni gjatë javës, e që sot i kemi përzgjedhur ata që na kanë bërë përshtypje dhe kanë qenë domethënës këtë rast. Gabimin e kemi të gjithë në natyrë, hoxh, keni thënë, dhe më i mirë është ai domethënë gabimtari i guximshëm i cili kërkon falje tek krijuesi dhe u kërkon falje edhe atyre që i ka dëmtuar ose i ka lënduar. A mund të na shpjegoni më shumë se çka keni dashur të thoni? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mendoj që e cikli i jetës njerëzore vazhdon me ngritje, me ramje, me ekzistojnë dëshirat, synimet për t'i bë punë sa më mirë. Po vinë shprehje dhe dobësit njërzore gjithësëse, të cilat deshëm apo nuk deshëm, nuk i evitojmë datë. Zoti i plotfuqishëm kështu në ka kriju, të gabueshëm, më katar, potencial, me të meta të pafuqishëm për të rezistu të gjitha joshjeve ka e keqja, kësisoj via i përfundimi i formuluar thjesht gabimin e kemi të gjithë në natyrë. Pra, të gjithë natyrë shumë jemi gabimtarë. Dhe po kërkum na për vetën tonë, ose po kërkoj dikush prej neve që të bohemi të pagabueshëm, kërkon atë që nuk është e mundshme me u arrit, dhe kërkon atë që njëkohësisht nuk është as kërkesë e Zotit fuqiplot. Unë e përmendi shpesh në bisedat e mija me njerëz, kur flasim për gabimin, ose kur flasim për përmirësimin prej gabimet, them kërkon në Kur'an, me lexu Kur'anin prej fillimit deri në fund, nuk mundesh me gjetë të na ketë thirrë Zoti dhe të na ketë thonë, o robërit e mi, mos gaboni. Ndërsa ka një mori a jetës, dhe thotë, o robërit e mi, pëndohoni, edhe përmirësohoni. E tash gabimi është i natyrshëm. Por Allah i plotfuqishëm e ka instalu në neve një gjo, një mekanizm që është shumë interesant, mekanizmin e ndërgjegjes. Ndërgjegja është ajo e cila s'tlen rahat kur nuk e ke bo punën mirë. Ndërgjegja është ajo e cila të brenë kur dikujt i ke hynë hak, kur një detyre ke lonë pa kryu ose një gjo e ke bo që nuk është dashtë me e bo. Edhe në këtë rast që e ndërgjegje varsisht sa është funksionale në të se cili, ajo pastaj e shtyn njeriun edhe me i marat a hapat konkret të përmirësimit që në aspektin e brendshëm, në atë esencial, hapi i parë edhe kryesor është ajo keqardhja, pikrisht ajo që e shkakton ndërgjegjja, pastaj keqardhja pra për veprën e bome që nuk është dashtë me e bo, ose keqardhja për veprën e lonë mangut që është dashtë me e bo. Sigurisht. Pastaj ajo keqardhja shkakton një dëshirë për të vepru ndryshe, për të përmirësu. Edhe të gjithë pra në natyre kemi gabimin, por më i mire dhe më i guximshmi prej gjithë gabimtarve është ai cili kërkon falje. Realisht, e mundu me formulu me fjalë tjera një gjotë cilën pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem ka thonë, e i bekum në kamsu edhe ka thonë kështo, kullu beni adem e khatta, vë khejru lë khatta i në të u abun, se cili biri ademit, pra se cili njëri, është gabimtar. Ma dje, shprejhja e përdorë në hadith, khatta është shprejhja gabimtar i madhë, që në vazhdimësi, pandal, bon gabime, nuk gabon një herë, 2, 3, 10 herë njëtën e ti, po në vazhdimësi, pandal. E mëj mire i të gjithë gabimtarve, opo, më të mirët e të gjithë gabimtarve janë ata cilët shumë pendohen. Khejru lë khatta ine e të uabon. Kështu që të gabojmë është njërzore, të kërkojmë falje, duhet jetë synim njërzor për të arrit përmjërsimen. Pra, gabimtari i guximshëm është aji cili
i cili kërkon falje. I kërkon falje Zotit dhe u kërkon falje dhe atyre ndaj cilve ka gabuar. Realisht, njerëzit mendojnë se vetëm Zotit i kërkohet falje. Nuk është e sakt. Çdo gabim që e bojmë, ndaj poezom, edhe nëse është shkelje e udhëzimeve të Allahut, shpërfilje e tyne, ose është gabim ndaj tjetrit, ofendim, hyrjen hak, tjetërsimi pronës, lëndim fizik, ose dëmtim material, ose jo material, çka do qoftë. Të gjitha këto, padyshim që njeriu duhet të përmirësohet, e përmirësimi ka njëherë pasojat mbesin, sigurisht. Mirë po kërkim falja, disi e largon atë pezmin, e largon mlefin prej tjetrit, nëse familjarit, të afërmit, mikot, ja kesh ka këtu ndonjë pak knaqësi. Shpërfilja jote për të kërku falje e ban atë tjetë edhe më i mlefosën. Mirë po, thyrja e egos prej anës e gabimtarit, shkelja e egos, edhe ulja në pozicion të kërkim faljes për arsye se pozita e kërkim faljes është e ultë. Po e zom, nëse unë kom gabu ndaj teje, nuk mojon tash të cilë me arogancë edhe të kërkoj falje një kosisht, nuk ndodhin këto dy gjana bashkë. Unë du të me ullë, që thojnë me ullë në dy gjujtë para teje, edhe me thonë aman, të lutëm, valon, më falë se kom gabu. E tash kjo thymje ka që madhe, e ati i cili ka gabu, pa dyshim që atë të dëmtuarin, të quajmë edhe viktimën, në një farë mënyre e, me u shprej popullorës, eshte në gjuna. Edhe kjo besoj që në ka ndodh një ton, kur dikush ka dasht me në kërku falje, në një farë mënyre, ves në momentin që e këna pas, a i një mend, kanë di keqarë dhe për ato që këna ka bo, i kemi thonë, s'ki nevoj me kërku falje, s'ki nevoj me ullë vetën, për arsye se në regull, pe anës ti me je i falon. Pra, kjo gatishmëri e cilit do prej neve, për të kërku falje, është madhështi, është kompenzim i asoj dobësie që e kemi, që e thamë në fillim se gabimin të gjithë e kemi në natyrë. Kjo është pike dobet, është mangësi. E thash qëtë mangësi ne e plotësojmë me madhështin e gatishmërisë për të kërku falje. A i kërkim falje, pra i drejtohet Zotit edhe Zotit përfundimisht duhet të i kërkujmë falje. Mirë po nëse gabimin unë ka të bëj edhe me hakun e ndonjë tjetëri. Pa dyshim. Nëse ka të bëj me hakun e filanit edhe fistekut, atëherë Allahu i madhruar e kushtëzon faljen e ti me ndjesën ati cilët i është bo padrejtësi, ose i është bo zullom, ose qka të qoftë, edhe këto hesape, pa dyshim që na duhet me irregullu ndërmjet vete. Ekziston edhe ajo ana që do të quaja emruës i përbashkët e të gjitha llojeve të gabimeve, që në një farë mënyre, veç aty s'ka nevoj me kërku faljen, ajo është dëmi që ja shkaktojmë vetës, që e ka quajtë Kur'ani, e ka quajtë zullum ndaj vetvetes, pa drejtësi ndaj vetvetes. Çdo gabim që e bëjmë, edhe nëse dikush, s'po e marrë në vetën e parë shembullin, se është pa, edhe nëse dikush merr guximin pa drejtësisht me e vranë një njeri, ky vrasësi zullumin më të madh e ka bërë vetes. Pa dyshim. Për çfarë arsye? Për shkak se e ka ngarkuar veten me barrën e përgjithësisë për një gjak të derdhur, edhe për një jetë të shuar. Vrasja e tjetrit është pasojë e madhe, për atë arsye është renditur ndër mëkatet më të rënda, ndër krimet më të rënda që njeriu i bën. Mirë po, prapë me bë me e këqyr, ai viktima, edhe pse vritet, privohet nga jeta, dëmtohet edhe fizikisht, por në një farë mënyrë kjo ndodh në një moment kur ai paraprakisht ka qenë e caktuar që ky njeri me vdek, po ai caktimi paraprak nuk e liron agresorin prej përgjegjësisë, që mos më keq kuptu. Po nuk ka mundësi vrasësi me dëmtu viktimën në kuptimin më shumë e dëmton veten e vet. Për arsye se viktima do të jetë gjithsesi i ndihmum edhe i përkrahun edhe i kompenzum prej Allahut fuqiplot. Për arsye se ne, me stirash, e kemi edhe një ditë të gjykimit, kur do dalim për Allahut të madhruar edhe aty do të kompenzohen të gjitha dëmet e shkaktuara, do të kërkohen të gjitha haqet, edhe ai që është vrarë padrejtësisht, aja ditë do të kompenzohet kënaqshëm,
ndërsa kjo që e ka bëhat krim, do të donte sikur krejt çka ka, ose krejt çka mund të imaginohej të kishte dikush, të jepte vetëm për ta shpagu atë gabim që e ka bëhat. E tash, kur vihet dita e gjykimit, ndërsa ne dalim pa i regulu ato defektet që i kemi, edhe pa i kompenzu ato të metat që i kemi, që kërkim falja në mënyrën më të mirë e bën një gjatë tillë, nëse dalim në atë ditë ashtu, pa dyshim që do tjetë një dalje e pakantshme para Allahut fuqiplot, po sa do që tjetë e pakantshme, ashtë e pashmangshme, nëse me drejtsinë Allahut të gjithë do të përballen. Kështu që e thash edhe në fillim, po e përsëris prapë, Kurani nuk, Allahu nuk na thotë mos gaboni, po Allahu na thotë përmirësohoni, Allahu na thotë pendohoni, Allahu na thotë hiqni dorë prej gabimet, edhe ne heqim dorë prej gabimet, heqim dorë madje me vendosmëri në kuptimin e synimet të gabuarit sistematik, po prapë të gabueshëm do të mbetemi. Sikur një fëmi i vogël i cili i qet hapat e parë të ecjes, erzohet një herë e dy e tri, deri sa të mësohet me ecë, mirë po edhe kur bëhet burr në moshën 30 vjeçare, 40 vjeçare, ai prapë mundet me marrë në thuë, edhe prapë mundet me rëshqit dikon ose mundet me urxu. Do të thonë kjo e përcjell njeriu gjatë gjithë jetës së tij. Por në çdo rëmje, me bë me hjek dorë njeriu pastaj prej përpjekjes për të ngritë sërish, është në një farë mënyre, është fataliteti. Pse? Për arsye se mungesa e gatishmërisë ose mungesa e dëshirës për të përmirësu e bën gabimin dominant të njeriu. Nëse dominon gabimin, nëse dominon e keqja, ajo pastaj do të shndrohet në një epilog, e do të jetë epilog i keq. Ne e dim thonë që ditën e gjykimit do dalim para Allahut fuqiplot e veprat tona në një mënyrë të mrekullueshme, që sot ndoshta mendja jonë nuk e kap, e besojmë, por nuk e zbërthejmë dot si do të ndodhë. Çdo fjalë që po i flasim, që thash, kanë me uqit në peshoj. Sigurisht. Kanë me pas, si me thonë, një peshë caktume, që sot me i thonë dikujt, s'kem qyshe, mirë po e besojmë se Zotin a ka të regu. E thash, kur e keqja të bëhet dominuse, rrezikojmë që sa ajo peshoja do të jetë me dy anë, njënën anë të mirat, njënën anë të këqijat, nëse rëndojnë të këqijat, atëherë përfundimi sigurisht do të jetë i pakëndshëm. E tash njeriu ndodhet në mes njohjes së vetvetes, njohjes së të gjitha këtyre dobësive, mangësive, gabimeve, kësaj natyrshmërie, këtij gabimi që kemi në natyrë, e që do të ishte dëshpruese për neve, si kur të mos ishte thirrja hyjnore për përmirësim edhe për pendim, që një kohësisht është edhe ofertë që ne të sanojmë dëmet që ja shkaktojmë vetës ose tjerve në përmjet kërkimit falje, në përmjet pendimit, në përmjet kërkimit falje Allahot fuqiplot, qoftë kjo edhe për ato gjana cilat Allaho një farmnyre janë gabimet tona drejt për drejt në relacion me Allahon. Dhe më thunë, të gjitha këto kërkim falja është mundësia e artë, mundësia e pa imaginushme. Sigur Zotit nga kështon, lypë një diçka. Nuk shëmdit me lypë diçka ma mirë se mundësin që Zotit me na falë. Sigurisht. Tash, nuk është qëllimi thjesht veç, ne themi, me i thonë dikujt, lypë diçka. Ti e këqyra atë person që po të ofronë, thotë, qka mundët me më dhonke? Qka mundët me më dhonke? Nëse është, ku e di, një gjendje mesatare, kërkesa jote ka me qenë mesatare. Po me të thonë do një prej më të pasunve në botës lyp diçka, të shkon me një me lyp diçka ma shumë. Le e këto anash. Para me ndozë zotë i gjithësis, me na pas thonë lyp diçka, këshumë lyp shpërblem, këshumë lyp, o zotë po në i knaqën me neve, ose na jep këte, ose ate, se ty kur gjithës të kushtonë. Po nuk shumë ditë me imaginu, o Zotë na jep mundësin e përmirësimit, na jep mundësin e kërkim faljes, të pendimit, qysh na e ka dhonë Allahu i madhruar, po e përmbylli me ato që ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që pendohet për një mëkati, ama pendohet me kuptimin e plot fjalës, është sikur të mos e kishë bërë atë mëkat fare. Qartë, Hoxhë, kur e përmende ofertën, nuk e di pse instinktivisht mu kujtuan ofertat e përjafshme ose të përmojshme të marketeve tona ditore.
Një ofertë e zakonshme zgjat një javë apo 10 ditë, ndërsa oferta e pendimit me një fjalë është e përjetshme, apo jo? Shumë mirë e ke bo krahasimin, edhe është shumë e vërtetë që çka ofrojnë tregtarët? Pak e shkuptime. Ose ofrojnë, të më thonë, ulin çmime për gjonat që është afrua fati i skadencës. Pikrisht. Por mos me mbet në stok, ma mirë shite ma lirë, le të shfrytëzojnë njerëzit, e marrin me çmim të lirë, në rregull, s'ka kur gjë të keqe këtu. Po ato gjonat e vlefshme, ato gjonat që janë në kërkim... Asnjëherë nuk dolin ofertë. Bravo. Ose e marrim tjetër shembull. Tash, në përfundim dimrit, bin ofertë këpucat edhe veshjet e dimrit. Sigurisht, jashtë sezonit. Po, pse nuk i lirojmë, pse nuk i ulin çmimet në vjeshtë? Sigurisht. Por shkak se atëherë është kërkesa e madhe. Kur ka kërkesë, njeriu nuk ofron, zakonisht. Zoti i plot fuqishëm, gjithmonë ofron. Është shumë bujar, është shumë dhurues i madh, është i gjithëmshirshëm, është aq i mirë, sa që prapë po them ne nuk e imaginojmë dot. Edhe sa zgjat oferta e Teobës, nuk ka kufizim. Në vërtet, e ka një limit, po ai limiti është limit në kuptimin gjonat duhet me ekzistu me korniz. Gjonat e pa kornizu me janë, së mundësh asë me i definu, mendoj që problem është edhe me i shfrytëzu. Mirë po ajo korniza e vlefshmërisë së pendimit, e ka limitin e... Po mundona me shprej, me fjallë, që mos minon hapsir me u kesh kuptu. Po. Limitin e humbis të kuptimit. A humba, thu, pendimi, kuptim najherë, po humbë. Pendimi humbë kuptim, kur vjen shpirti në fytë, për me dalë. Pse? Për arsye se... është vonë. Po, është vonë. Po, pse është vonë? është vonë për shkak se deri në ato momente, na kemi besu. Në ato momente, nuk besojmë ma. Tani gjithë ma besojnë, edhe ata që kanë muhu deri në ato momente. Po, tani vjen frikë kanë shpreje. Jo, tani shohim. Gjonat cilat kanë qenë të mbuluara me perde, Zoti i ka mbulu, deri sa jemi që ta shonit ti mirë, të nejtë rahat, dhe më thonë, ne e besojmë Allahon, e besojmë botën e përtejme, i besojmë me laqet, i besojmë, këto janë gajbë. Mirë po, kur të na vjen momenti i fundit, shpirti për medal, besimin me laqet, mor nuk ka besim. Pse? Se e sheh me lekun e vdekjes duke ardhë me ta marrë shpirtin. I sheh ato me laqet e knatsis duke ardhë me të përgëzu, i ka përmend Allah fuqiplot në Kur'an. Vetë shembuj po marr. Pra, kur të vjen momenti i ndarjes nga kjo jetë, halo të tukon gjallë, njeriu i zbulon ato perdet, edhe mo besimi nuk mbetet besim për arsye se gjonat janë të dukshme, po kur bon gjonat e dukshme, mos tani besimi s'ka kuptim, s'ka vlerë. Pa dyshim. E përmend Allah i madhruar shembullin e faraonit me Musajin a.s.a. Kër përmbyt faraonin në ujë të detit, edhe më deri këto tha, tash po besoj se paska Zot, i cili qenë ka i vetëmi, edhe s'paska përveç atin cilin besu në bënë Israelit, Allah i thot, a qëtash, a deri tash nuk ke pranu, dhe thonë, tash është vonë. Pa dyshim. Pra, pendimi nuk pranohet, thot në hadith, inna Allahe, iqbelu teubet el abdi, malem ju gërgir, Allahu e pranan teuben, e cilit do robë dhe i risat mos bon gërgara, kërhama e fundit, e daljes e shpirtit. Që, hipotetikisht, me jetu njëriju, do si do, edhe 5 minuta, apo 10, apo, pa, sështë e rëndësishme, sa minuta, e rëndësishme është gjendja, para vdekjes, pra, me rëndësishme halos i kanë zhvullu ato perdet, edhe pendohet, o Zotë më falë se paska qenë dashtë me jetu, ashtu të qysh, ti ke kërku prej meje, jo ashtu të qysh, unë e kom jetu dhe rizitash. Mas 5 minutave me vdekë që njëri shpëtan. Edhe është ajo tjetra, është e përbashta e kësaj, me atë tjetra në është se prapë të zbulimi përdës, kur të linë dili ka përëndimi, që është shenja e fundit e kiametit. Kur të linë dili ka përëndimi, do më thonë ma veç u shkatru bota, e kur shkatru bota, mas, do më thonë nuk ka kuptim pendimi për arsye se edhe besimi, pastaj nuk është besim nga se gjonat bëhen të dukshme edhe të prekshme. Ndërka që hoqë, më interesën pak të ndalim tek kërkim falja, sepse është një veprim i përditshëm që hasim në për
gjitha ambientet shoqërore, kolektive, e me gjërë. Janë dy gjëra që po më kujtohen në raport me këtë çështje. E para, disa konsiderojnë kërkim faljen si një lloj humbje burrnie në atë kuptimin që pi bie reputacioni, do të thotë se nëse unë kërkoj falje, atëherë ku po mbetem unë, e që mendoj që duhet tjetë e kundërt apo pres ta elaboroni ju. Kurse gjëja tjetër që po më kujtohet është një shembull i gotës që miret që një gotë e thyer asnjëherë nuk ngjitet. Si shpjegohen këto dy fenomene? Në të vërtet, e ki shumë mirë edhe shumë sakt kur thu njeriu mendon se po zhburnohet nëse kërkon falje. A në të vërtet, zhburnimi i ti ka ndodhë kur ka gabu. Pikrisht. Në më thonë, ti e korit kur ke gabu ndaj meje. Ta që kërkon falje, veç shkon të e kompenzu edhe të e ngrit vetën. Kera, edhe e vërtet ashtë, pse hidrohen njerëzit? Njerëzit hidrohen dratë parë preken, para se më u hidru, kur gabojnë dhe njëni tjetër. Mirë po hidrohen kur ky heziton ose refuzon me kërku falje. Nga se edhe ai që është i prekun, i pezmatum, në momentin që i kërkohet falje, ai ki pa... Disi zbutet. Zbutet shumë, edhe thot, mëse ullë vetën, shumë ka raste, po menoj, ka raste kur thjesht, veç kur e shek gatishmërin të tjetëri për të kërku falje, i thot, mëse ullë vetën, se në regull, i falon je. Kështu që kërkim falja, kur nuk e zhburnon burin, kur nuk ja humbë vlerën njeriut, për kundra zja e humbja e vlerës, veç ka ndodhë në momentin që ke gabu, ti e ke zbeh respektin e tjetërit për ty, edhe e ke zbeh autoritetin tënd tek ai, ndërsa kërkim falje është kompenzim, është sanim i asaj çka është shkaktuar me atë gabim. Ai shembulli tjetër i gotës së thyer ose i çdo gjëje të thyer për një mend nganjëherë se njeriu nuk është i gjithë mëshirshëm. Sigurisht. Ka mëshirë. Është më krenar se që duhet. Po, ka mëshirë njerëzore, ka gatishmëri njerëzore për me falë, me gjithate, Zotin a thotë, o robë të mi, kretë gjënojët i falë jonë. Ndërsa njeri ju, thotë, nuk, kur, edhe më i dashuri, prindi, po, nuk ja falë, e vladit kretë. Vlaut, ose bashkëshortët nërmjet vete, ose kështu me radhë, sa do që duhen, respektohen nërmjet vete, me gjithate, të falë njëherë, dy, tre, herën e katërt, thotë, ja, te prove, ma asë mos më falë, asë mos nga bandaj meje, asë mos më kërko falje, se ma s'kemi kur farë lidhe me vetë, me njëni tjetëre. Kjo është ai shembulli i gotës së thyer. Sigurisht. Për këtë arsye, do të patur shumë kujdes, që nëse gabojmë njëherë, për një mend të përmirsojmë atë me kërkim falje, edhe ndoshta, edhe nëse është kriju një grith në gotë, në basi nuk është qa gota. Po. Po, ajo tani ma është e gatshme, tani ma dhe një goditje e vogël mundët me bo thërmi. E këtu tani do të shtohet kujdesi. Njerëzit e balansum, njerëzit e matur, ata nëse njëherë të kalëndu me një fjallë, a i ma kur njët atë fjallë se përdorë me ty. Pse, se bëhet shumë i kujdesshëm, thot njëherë kom lëndu këtë njeri, ka qenë pa maturia ime, qëllimin se kom pas, po me gjitha te ka ndodhe kështu me radhë, masa ne bëhet s'ka ishmërisht i kujdesshëm. Ma dje, nga njëherë, në të kalumën ka qenë e theksume kjo të populli ynë, kur kanë gabu gabime të randa, ndonjë dëmtim fizik, ose zotin arrujt vrasi, ose kështu diçka, ata e kanë shu edhe vendin, nëse ka ndodhe me sfqinjësh, për shembull ka thonë, unë le, ti veç falëm se unë po qona kejt për i këtuit, më kur s'kime më pa? Po. Pse ka ndodhë një gjojë t'ilë? Është sakrifice madhe, nuk është letë njëri me dalë për i vendit vetë, po thjeshtë ka dashtë me i tregu se, ma, unë le që së më shkon menja me nga bunda i teje. Nuk kam ftyrë edhe me dalë. Bravo. Por edhe heqë shpre zdu me ta prej u dhe ndikon. Që qatë ti me konë i sigur të prej. E tash, këtojnë sakrificat s'kajshme, edhe jenë në situatat ekstreme. Mirë po në relacionet e përditshme ndër njerëzore, për një mend, ajo që e di se e lëndo tjetërin,
Nëse një herë ke gabu, për zdyti mos gaba. Nga se njeri ju të falë një herë, ndoshta të falë edhe herën e dytë, e tretën, po dikur lodhët prej teje. Zotit falë sa herë dush. Sa herë të shesë zotit e te për zemërsi, sinceritet, të falë. Absolutisht. Edhe 100 herë, nëse ndodhë, Allah prap të falë, se ti me gabimin tonë, Allah në smundësh me e dëmtu. A ishtë zotit. A ne ndërmjet vetë dëmtojmë edhe dikur e kemi një kufi të durimit, nuk e durojmë ma, që me thonë, grifjen, gërvishjen, thymjen, i bohen të padurushme. Por hoxë, më falë që pëndër prej, për të ruajtur një raport i shnosh, fjalla vjen kolegial, mes natyra njërzore nuk e ka të avansuar aspektin e telepatis, lezimit mendjes, personit tjetër. A është korrekte që mos dhvije dhejtë prishja një raporti që kolegut para prakisht i thot që në këto pika mosëm prek se lëndohem? Unë e kësha thonë që nëse ka diçka të veçantë, ndoshta edhe bon me i thonë, që po i marrë një shembull fizik, me pas dorën e djathtë të lëndume, shumplakën e dorës. Para se mi folje paralajmëron, i thu, po ta jep dorën, mos ma shtërngo shumë se është e lëndume. Edhe tash ai tjetri bëhet i kujdesshëm, nëse dikush edhe pas këtij paralajmërimi tash shtrëngon, dihet se është të dash me qëllim me të dëmtu. Sigurisht. Nëse ka diçka emocionale që tjetri mund të mos e di, po thotë ne kemi aftësi me ditë çka ka njeriu në brendi, ndoshta është interesant me paralajmëru. Po mendoj që më e mirë se kjo është që njerëzit në përgjithësi në fillim të shoqërimit, me qenë shumë të kujdesshëm edhe me këqyr e bona një shok, e fitova një miqësi të re. Nuk e di, në këtë botë prej përfitimeve më të mëdha është të fitosh një mik. Patyshim. Nga se njeriu është aset i paçmim, ka vlerë shumë të madhe. Dhe mish nuk mund të fitosh çdo ditë. Jo, e për atë arsye thash, e ke fitu një mik ruaje. Ndoshta, pas një javë, 10 ditëve, kime pa se edhe atë aspektin e humorit, ndoshta e keni të prafër, edhe bëni humor në ndërmjet vete. Edhe pse humori e ka etikën e vetë, humor bëhet për disponim, po jo për, si me thonë, për të ofendu, ose për të shfym lef, ose për të nënçmu njerëz, ose kështu me radhe. Edhe tash, në këtë rast, ai kujdesit që krijohet, që në natyrë shumë do të me u kriju, gjatë një shoqërimit caktum, njeriu e mervesh, tash e kini mik edhe i thu, po e zom, e kam filanin, e kam shok të ngusht. Ti mund është me i ditë edhe preferencat e ti edhe në ushqim. Për shumë cilin lojnë të ushqim e preferan cili i hajt, cili nuk i hajt. Qëfar loj kafe pin? Qka ka qef me vesh? Nëse eventualisht ti pa të mundësia mi i bo dhurat, ti nuk i bën qëfar do loj dhurate, po i bën diçka që ati i pëlqen edhe i bën përstupje. E tash, e njëta gjasht edhe me ato cilat nuk i pëlqen, ato cilat i uren, ato cilat e lëndojnë. Njerëzit kanë edhe të kalume, mes tjera, shtash deshëm apo nuk deshëm me pranu, po e kalumja lëgjurëm neve, nga njëherë në bënë më të breshtë, më të thyshëm edhe emocionalisht. Për shembol, dikosh, është rritje tim, ndështë atë që aty është më indishme, ose vonë i ka vdekë, ndo një i dashur, halë se ka marë vetën, dhe më thunë me ato do të me usil me kujdes s'ka i shumë. Sigur se thash, një njëri me një lëndim fizik që e rrujmë, mos me e lëndu ma tepër, e një të gjatë do të dojmë me ndodhë edhe në aspektin emocionale edhe në aspektet tjera. Hoxhë, se cili tuet, po ma kryon për shtypjen e një temën vetë, kështu që duke gjemë se ku është e ku vizume, po procedojmë tutje, do të thotë, njëri që po më bën përshtypje është se për çdo punë të mirë vendosë dhe bëje planin që tani. Fillon me njëherë dhe në momentin që e qëtë hapin e parë, ti veç i ke hyrë punës. Për aqë sa ecën, i afrohesh edhe suksesit. Do të thëtë në këtë rast bëhet fjallë për një piknisje të re. Valon, adin që ka fjallë, mendime, ide, plane, krejtë ato që nuk e ka një lidhje direkte edhe të ngusht me konkretizimin, krejtë janë humbje kohë. Pa dyshim. Dhe më thonë, çdo gjë që mund të kemi edhe dëshira dhe synime, ato mund të jenë shumë, mund të duken edhe të tinglojnë ambicioze, mund të jenë shumë fisnike,
Po, nëse gjithmonë mbetemi të thonë do të për një të ardhme pajqit kufi, do të thonë kur gjësjemi të kurbo. Dikur dëshin bezdjet shumë edhe për vetën. Edhe për vetën tonë, pa dyshin bosh baja. Qka është qëllime? Qëllime është, kam thonë, edhe distancat me mija, milja ose kilometra, fillojnë me hapin e parë. Pa dyshin. E tash nëse e marim logikisht këte, nëse du të mi bo 10.000 hapa gjatë ditës, gjdo hap që të qetsh, ma pak të mbetet për të bo. Pa dyshim. Do thonë, nëse i qetë 100 hapa të mbetin edhe 9.900, nëse i bon 1.000 të mbetin edhe 9.000. Kësisoj, duhet me kuptu se pa tjetër duhet të ekzistoj një lidhje në mes asaj që ka mendojmë, planifikojmë, edhe në mes asaj që ka bojmë. Për ndryshe, shkputja në banë jo produktiv. Për çdo punë të mirë, vendosë. Edhe bëje planin që tani. Pra, vendosmëria për punët e mira është, do të me qenë e me një hershme. Për ndryshe, njerëzit jo rallë ndodhë, me thonë, pak i rezervumë pëndina, po me thonë edhe keqëbërësit, fjallët i kanë të mira. Elaborimet i kanë të këndshme. Po veprat edhe fjallët tani së përputhen edhe për që të ndodhë e keqja. Ata të mirët, kanë dëshira të mira, kanë planet të mira, kanë fjallë të mira dhe punë t'i kanë të mira. Po me bo me ndodhë që e shkëputja, atëherë nuk mundet me ndodhë e mira. Kështu që vendosmëria duhet me qenë e qastet. Por është para prakisht, para se të vendoset që të fillohet ose të punohet një plan i ri, a konsiderën se është te e të rëndësishëm besimi dhe bindja në atë iniciativë? Pa dyshim që po. Menoj jone që nëse nuk ka bindje se që e punë do të me u bo, që ti ku e gjenë, ku merë energji. Me të mbetë telefoni pa bateri, që ka do të me bo? Do të me pas një karikus. Tasha, ekipat tash ka ndalë, për shembol, një loj i kablit që hynë, me e morë një tjetër nuk bëm punë. Të më thonë, nëse nuk e ki bindje, se që ajo është, puna e duhon, nëse ti zbeson në idejnë tane, kur njët nuk mund është me e realizu. Bo është demagog me një fjallë, flet, elaboran, mirë, po zatën edhe të kjo pjesa këtu e teorisë edhe sidomos e planifikimet. Sa më tepër komplikojmë në planifikim, ashtë më mrapa do të mbetemi në realizim edhe në implementim. Plane jetësorë, sidomos, edhe planet konkrete në përgjithësi duhet të jenë të fjeshta. Kur them të fjeshta, të realizushme. Nga se për me bo plane fantastike dhe të parealizushme, menoj që të tonë mono me bo, mirë pa e nuk është sukses. Por, Hoxha, ashtë me udhës që se cila iniciativë në nisje mos të detajohet deri në grimcën e fundit të atomit, sepse pastaj dolin elemente rrugës e ose e blokojnë, ose e prolongojnë procesin? Sakt, pa dyshim që po. Edhe kjo mund të karakterot edhe me mungesë guximi. Sa ma shumë të zbërthejsh edhe detajojsh, aq ma tepër kime shpenzu kohën, se nuk i, dita i ka 24 orë, ndashmeru me gjona esenciale, ndashmeru me detaje. Nëse mirësh me detaje, kanë me të mbetë pa bo ato gjona të rëndësishme. Po, nga njerë dhe gjona të rëndësishme, prej detajeve të caktume, përbohan. Me imëtësu edhe me u bo peng të shef, ishojmë do njerëz nga njëherë janë peng të perfekcionizmet edhe thot ose e boj perfekt ose nuk e boj fare ka dhe kësi njerëz po sigurisht këti lojt njerëzve do të mi o thonë regull, shumë mirë edhe na, se cili, të pak të si besimtar, jemi të motivum edhe të shtym, që për një mend gjanët mi bo perfekt. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë kështu, inna Allahe ju hibbu idha amila ahadukum amelen e një të kina. Zotit danë, që kur ndonjoni prej jush, të bëj një pun, të bëj perfekt. Gjithë jemi të firëm për ti bo gjanët perfekt, por ti, që dënë, ja i bëj perfekt, ja se bëj fare. Të regom, sa i ke bëj perfekt, dhe sot kanë metë pa i bëj fare. A ke njës në i një. A ke njës në i një, edhe e që potu. Edhe e shohem se njeri ju pikrisht kur bëhet pengi i qëtyne planeve perfekte, nga njëherë e shesën nuk është produktiv. Më të marim shembujt ndryshëm, që po e marim shembul në aspektin e ibadetit,
por që është shembol konkret, edhe mendoj se është i rëndësishëm besimtarët ta din. Vezveset e ndryshme në pastërti, në abdes e kështu. Merë abdes, tu morë abdes, i kalo kont, tu dasht me fshi abdesin, thot në lëbë se mduket nuk i lava mirë, ose mduket kokën, nuk e kam fërku. Edhe... Filon për fillimit. Filon për fillimit. Në këtë rast, fetar, se mundët me nëndodhë neve me haru. Për shembull, në kabova ki, kom marr abdes, kom përfundu abdesin, kur kom marr me fshi ftyrën, kom pasur s'ka nevoj me fshi ftyrën, se kisha la hiç. Do më vëmë dove dhe kjo. Edhe e fillon për fillimit se ftyra është e para prej obligimeve. Sigurisht. Mirë po nëse kom harru me fërku kokën, edhe më bindë, po e shoh vetën se kom fërku, s'ka nevoj me fillu për fillimit. E fërkoj kokën, edhe si mbas ati mendimit që do të me respektuar e nditjen, i laj prap edhe kam të edhe njëherë, dhe s'kom nevoj me përsërit abdestin. E ta është dikosh thot, po jo, ma mirë për e përsëriti, për siguri. Po. Ti e përsërit njëherë për siguri. Po nëse që kjo më dyshja, fillon me të bosh prehi. Definitivisht. Namazin tjetër prap do të dy herë, ndoshta tri herë. Dikur shejtani ka me ta rëndu tri herë, katër herë, edhe dikur të bëhet e pamundur me vazhdu, e që kësë synimi jëtë për me i bëtë gjonat perfekt, vijë ndesh me mësimet konkrete që na i ka dhonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që kur jemi në më dyshje, a në ndodhin i gjon, as në ndodhin, namaz për shembol, dikujt ndoshta i vlon barku edhe është më dyshje, a ka pas rjedhje gazrash apo jo. Se din, së është i sigurt, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, nëse është 50-50, thot mos del pej namazit, përveç nëse fillon me endi kundërmimin, ose e ka ndi me vesh zonin. Sigurisht. Për ndryshe, për një vezvese, mos e le namazin. A thu, pse ndodhë kjo, ku pëjet ajo logika? Ja, ma mirë për siguri, nuk është ma mirë për siguri, se të kriot shprehi e keqe, ju e keqe, të kriot shprehi e rëndë, mas një avdit e kome të doke papërbalushme. Kur të bote papërbalushme, qka për njëri? Dhe lothat, se s'po mojmo. Pra të arsujet dhëtë shumë me pas kujdes. Planet dhëtë me konë fjeshta, të aplikushme, edhe nëse janë rëndu se atëherë zotis si ka lypë që të pejneve. Nëse njëri dhëtë me bote diska vetë, është puna e ti. Hoqë edhe kjo është, edhe kjo është një aspekt i trajtimit mjaftë atraktiv, sepse ju rastësisht ju pyta tek bindja dhe besimit do të thëtë ose edhe për gjithë nisje kërkot një njetë i pastërt, po nuk do mend që një element mendoj që është determinus, pa dyshim se është këmgullja. Dhe a mendon që po të mungoj këmgullja mund të realizohet një projekt i suksesshëm? Jo, menoj që këmgullja dhe vazhdimësia është elementi ndoshta pi më të rëndësishme. Krahas, tash, besimin në ide, dëshira për mi bo punë sa më mirë, po edhe këmgullja për arsye se të asiguran vazhdimësinë dhe kontinuitetin. E tash, këmgullja nga njëherë vjen ndesh me intenzitetin e punës. E pralëngon e ki fjallin apo? Jo, vjen desh, për shembol. Po i marim shembol vrapimen. Po. Kemi vrapim sprint, edhe kemi vrapim maraton. Vrapimet sprint, ato të shpejt, ato janë 100-200 metra. Po 5 kilometra, nuk mundet njëri sprint me e përbalo. Sigurisht. E tash këto, apo do në vazhdimësi 5 kilometra, apo do në vroll. Vrullë edhe vazhdimësia, zakonisht të njëriju nuk shkojmë bashkë për arsye se njëriju është krijesë dobët. E këtu në këtë rast, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar se si sistemi jetës, se nga njerë vynë edhe veprimet e shpejta, ani pse afat shkurtra, po vynë, ato janë, kryesisht janë veprime emergjente. Ndërsa ato projektet jetësore, do të me qenë afat gjata, edhe nëse janë në, të themi në logaritë të intenzitetit, apo edhe të sasisë veprave. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më të dashurat për i gjitha veprave, tek Allahu fuqi plot, janë ato vepra cilat janë të vazhdueshme, qofshin edhe të pakta. Sigurisht. Kjo është ato projekte të afatgjata dhe jetësore. E nga njëherë, po e zom, ka shpërthy një gëpë ujet në shtëpi, edhe do të me ndërmorë diçka shpejt, ose zotin arrujt një zjarë, do të diçka shumë të shpejt për me eshu atë zjarë. Këto e në gjona emergjente, ajo pjesa jetësore, ato ku mundemi ne me zgjedhë,
duhet me funksionu. Vazhdimësia e garantume, e pastaj sosia ose vrulli ose intensiteti, sa ma shumë është ma mirë, gjithsesi, po nuk shkon vrulli në logaritë në logaritë të vazhdimësisë dhe kontinuitetit, a e kundër të është ma e sakt. Qartë. Hoxhi, kemi edhe disa cicërima tjera të cilat do t'i trajtojmë në pjesën e dytë krasë dhe telefonatav, po shkëputemi pak. Miqtë të nderuar, pas një shkëputje të shkurtër, rikthehemi sërish me hoxhin ton të nderuar. Ju informoj edhe njëherë se emisioni është direkt dhe pas rikthimit presim telefonatat tuaja. Dhe ja ku rikthyem me të nderuar të emisionit për te cicërimes, vazhdojmë të shoqërohemi edhe në pjesën e dytë me hoxhën e nderuar Ekrem Avdiun. Kemi diskutuar për shumë aspekte të rëndësishme të jetës së përditshme të individit, e ashtu siç ju paralajmërova, emisioni është i drejtë për drejtë, ku në këtë pjesë të dytë vendet të veçantë zënë telefonatat e juaja. Pyes regjin nëse kemi një telefonat këto momente. Alo? Alo, selamu alikum. Alikum, selamu i dërum. Ju përshëndes, jeni të mërkullushëm juve dhe hoxhën e krem. Faleminderit. Për cilë e vazhdimisht dhe zëdhë ju shpërblift. Amin edhe juve. Për të ligjëratë të kashtë mërkullushme. Një pytje. Po, veçornani. A lejohet me pastruhe ku formën e burrit gruaja ose e kundërta gruaja burrin? Me qartë. Selamu alaikum. Aleikum selam. Faleminderit për pyetjen. Po që pyetja ishte e shkurtër dhe konkrete. Shumë konkrete dhe pyetjet konkrete më pëlqejnë shumë. A lejohet burri me pastru gruan e vet? Gjenaza është fjala, edhe anasjeltas, po, lejohet, edhe pse nuk e di, a praktikohet tek ne, mirë, po, lejohet. Interesant, mirë shumë. Do një telefonat tjetër? Në rregull. Alo? Alo? Alo, selamu alikum. Alikum, selamu alikum. Alikum, selamu alikum. A po, mja bo një pytje hoqës, bre? Urnan i lirisht. Urnan i lirisht. Qëtash me Irana? Po, a po me prit pak? Po, a me prit pak? Po, ornon i lirë është një direkt. A jo, a, selam aleikum, uq? Aleikum, selam, rahmatullah. Uq, dhe ishtë të vëdha bo një pytje, është pak interesant, po ty bë pun pëngon se një me kur ta njështë titullin profesor, edhe në përtu televizionet, dele dhe thëtë se gjëhe se nona tona, ju ko kanë keqëpërdur qatë shumë, së që të ka kanë bunë, së të ka kanë konë si sklave. Hoxh, unë jëmë rrinë në Kosovë, jëmë lejnë në Kosovë, edhe e di që nona em nuk u rritë si sklave, nona em u ku bashkë zojnë, edhe e di që ka trajtu boba jam, edhe jëmë gjandje tash për notë non, notë, notë non për që, për njetë? Po, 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 të gjojmë, veç vazhda. Notë non për që jëmë gjandje me bobi për këtë shotin, të këtë gratë, po vlatë për gjeneratën pasë për para lufte, që asë një gro, atë një gru nuk e din fshatemen që u keqë trajtua po rre. Nësa ajë zlëtnija u rritë me natë familje që baba i tina ja ka rre nonën edhe ja ka rre, ajë letëful për vetën edhe për familjen e vetë. Pse unë e sjetë mitë e dina në fshatu një kun ka për ty zdinës, kemi posë havalet jëndolë në tonë këtonë. Po kur një temë kusherit e mi, mu imi ti përmanë këtë fshatin me emna, se kumë një që e ka rejt dikush grunë e vetë, apo i ka rejt qikat e tona, bile dina e kemi pas një mutër, bile bashkëm, që tashtë dhe tashtë, më vetëm pak gjelës, se kur, bo, ba jam, asë që i ka bërtit. E ju në unë stëmë, e ka pas në e farë idhënimi, po idhënimi maj vogël që u konë, hajtë bëti grunë lepë, të unë e ditë që ja bëj. E, po me dole me na qujtë njëve, papalor të unë dhënusë, keqëpërdërusë, është dhëtë me dole mjë përgjigja dina dikujna me thonë zotinit i folë për veti. Po, e ditë, se në kodë dhe kofë të shkive me të pevaqica që ju theshin këtë njerë, ju që s'pëdimi e po kanë këtore, po ashtu ju kanë po atëherë, kanë shkue, kanë pije, në kodë dhe pijanica.
Un po flas për fshatin tam dhe po flas për njerëzit normal dhe po flas për babën tam që kur kërkon nuk e kom nin fshatamen që e ka rej gru, apo e ka rej qikat, apo e ka rej ka kesh përdur. Po, kanë pos gra, kanë po diçka. Po ma mirë që atër grat kanë punu do leh kepe, do speca, do diçka, se së dalim cikloshariqa na për TikTok, Facebook, e tash pja fshojnë halki. Une nuk e di se cilë është trajtimi maj mirë edhe qysh do të më trajtu. Kisha pas qef ma boni së qarim për këta. Falemderit shumë i ndërëm për pytjen. Po që ishte një shqetësim që kishte të bëj konkretisht me dhunën familje? Pa. Sigurisht nuk e di cilës deklarat apo të kujt i referoj. Për një profesor që asu se komendim. Inderuari, asë që po na intereson, na e kemi të edin, e kemi etikë edhe parim, së flasim për njerëz të pak të njo me emrat përveqëm, dukurit në rast nevoje i trajtojnë gjithë se se. Po si dukurit ka qenë pak sa e shprejur këtë kone vumi? Shif, na e kemi mri, une e kam mri, nuk i edhe të shumë i ri, mos me pas mri atë kone, kur standardin jetësore kemi pas shumë më të ullët se sa kë. Pa dushim. E kam fjallën për standardin ekonomik edhe atë material. Po standardi moral, aj etik, aj human të ne, të shqiptarë tonë, këtu në këtë nën qilë, unë menoj se në të kalumën ka qenë shumë më i mirë edhe shumë më i admirushëm se sa që është sot. Për qëfar arsye, pikrisht për shkak të qatyne nonave edhe të qatyne gjysheve që me mundim në kanë rritë, në kanë eduku edhe të babalarve, gjithësësi se ata, si me thonë, prindrit tanë i kanë pas punë të enda me për shkak të rëthanave. Nuk është që ata nuk janë ndihmun dërmjet vete, po ndoshta nona është marë ekskluzivisht me punë të shpisë edhe rritjen e fmive, për arsye se baba ekskluzivisht të dasht me efitu, që thujnë me efitu i darën. Dhe kjo ndarje ka në natyrshme? E natyrshme, e mirë kuptushme ndërmjet tyne edhe të gjitha kestrajtimet edhe të gjitha shkeljet e drejtave që s'ka kohë që së ndodhen. Mirë po në kohën e kalume, sigurisht po pajtona plotësisht edhe një farë mënyre po e përgëzoj këtë vlaun që e boni një elaborim të mirë për të kalumen, duke ju referu përvojës personale, përvojës familjare, trajtimin edhe menoj që të gjithë pajtohemi, babalar tanë i kanë trajtu nonat tona në mënyrë të mrekullushme. Po edhe nonat tona i kanë respektu dhe i kanë nderu babalar tonë prapë në njërë të mrekullueshme, edhe do të doja që këtë ishte standard. E ne sot të matim vetën tonë me atë standard. Për arsye se ata njerëz pa e pas mundësin materiale për me bot gjana të mëdha, pra me mungesën e mundësive, kanë bot gjana të mrekullueshme. Edhe kanë bot të arritunat të mrekullueshme. Pse? Për arsye se ata në të kalumën të paktën kam pas ma shumë fmi se so kanë njerëzit sot. Edhe me ma pak të ardhuna kanë rritë fmi shumë mirë, kanë rritë me i eduku, kanë rritë me i shkollu. Sot njerëzit investojnë shumë në, du me që fmijën tenë në shkollë, që apo dhjo në shkollë private, kështu, anë i kënej bambume edhe në fondë kërë të këqërsh, rezultatet janë shumë pak të prekshme. Shumë pak të prekshme. Ata babalar të një rogë e ka pas 5-6.000, 7-8 i ka shkollu, kur se keni të uanku, edhe pse sigurisht ka pas arsye me uanku, edhe ato nona me kushtet kurfare, i kanë la, i kanë shpërla, i kanë majtë pastër, i kanë qitë mirë edhe kështu më radhë edhe në fond që ku jenë ana. E tash me dollë me thonë gratë shqiptari në konë sklave, mendoj se është e pa përgjegjshme, po me gjitha te, sot jetojmë një kohë ku avancimi edhe teknologjik, me stjera shumë, e ka bo atë që thojnë se cilit i ipet mundësia me u shprej. Liria e shprejhjes është diçka që mënoj në kohën e sot me bajegi shumë është keq kuptu edhe bajegi shumë keq përdoret, po mënoj se nonat tona kanë jetu si mretnesha, motrat tona kanë jetu si princesha, që shtu janë rritë, edhe gratë tona e në konë bijat dikujna dhe ato janë rritë qështo, ndërsa dhuna ndaj grave, posaqërisht, edhe dhuna në familje, qëto kohët e fundit, kur kanë fillu njerëzit, posaqërisht mos me tregu kurfar respekti, edhe kurfar përfilje për familjen, qëta është ka fillu dhuna,
për një mend me marë për masa jo shqetsuse, po edhe me pasoja fatale. Edhe disi sikur po promovohet një aspekt i marketingut kësaj dhune, do të thot duke pas parasysh se, mendoj, edhe në të kalumen edhe tash, rastet preashtu se kanë qenë evidente gjdoherë, e në base do t'jenë edhe në të ardhmen. Valon, më lehet të them një gjo, se mendoj se është shumë rëndësinë në qëtë kontekst. Shqiptari femrën e ka respektu. Nëse ka qenë në hasmëri, në gjak, nëse ka qenë me dikend, edhe i ka qitë prit hasmit për me evra, për me nëzirë gjakon. Po më varsisht që qëndrimi ju ndaj këtyne gjanëve është së dashtë me ndonë. Ama nëse i ka qitë hasmit prit, edhe i ka qenë duke ardhë asaj rrugë, ati shtego, me gru, ose me non, ose me vajz, ose me kështu me radhë. A e dinë cili ku konë epilogo? Hasmi veç është tërjekë edhe nuk ka bo kur farve primi. Nga respekti ndaj femrës. Po, pra, e ka respektu femrën që ka qenë shësrit hasmit. Limo femrën e shpisë, grunë, e vajzën, e nonën, e motrën, e këndë të qoftë. Kështu që, gjithësësi, të gjitha i kanë përjashtimet e veta. Pa dyshe. Edhe përjashtimet në një formënyreve që i pasurojnë ato qka është regullë, po përgjithësimin të gjitha rëthonat është i pa kantëshë. Sigurisht. Hoxha, kemi me sa duket edhe një telefonat, rezia, kemi telefonus? Alo. Alo, mirë mbrëma. Mirë më rama, selam aletim. Alekim selam, urna një zojnë. Një sykje për orgjëm. Po. Burën dhe e kama u ka bove zve, së të di, i bëjën ditë të bëjën të mjeku me që uve. Jam smonë, po vdes, po banjë, po fej, me që si lafe, të mbitën. A duhet me i fri në e kundë, të dhe një orgjë, a s'po di, shka mi banjë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Vesi. Po, nga njëherë, është ajo e pjesa, tashonë, vesvesën e trajtova me kompetencë të puna e abdestit e namazit sene. Tash, që ka përdu me thonë, nuk jem shumë kompetent për arsye se përdu me him psikologi pak. Po, po. E për me folë për psikologi, po e pranoj para prakese nuk jem kompetent. Mirë po e di për i përvojave të ndryshme, që njëri nga njëherë edhe bëtë pengi sugestionit edhe, edhe si fmi, neve në ka ndodhë, për shemëll, kër në ka dhim dhomi, në momentin që kemi shku të mjeku, në ka me të dhomi, s'po dhe mba. Shkon të mjeku për një ankesë caktu me halë pa dalë mirë, duket si kur të mejti. Mba se kjo të të moshumit është pakës ma e theksume, por nëse ka rrit nivelin e të pa durushmës, të pa përbalushmës, atër du të me këqyrë... Më trajtu. Po, më trajtu. E ta është qysh me u trajtu. A me u trajtu në aspektin psikologjik, në aspektin që po dhëtë me i fry, me i borukje, është diçka që s'moj me dhëmë përgjigje tani. Sigurit. Dhe kemi edhe një telefonuës. Salam aleikum. Aleikum salam, minderum. Ka një pytje për hoxën për dhikrin mas farzit në gjëmatë. Një pjo gjallarve që bëjshin që nuk është bidatva. Në dhejshin veç që përbojnë si pas sënetit, në dhejshin i siza. E qëfar komentimi ki përba, o si musil më ta? A mund është edhe njerë pytjenve shumë ma konkretisht me e bo? Por dhikrin me gjemot. Dhikrin mas namazit është tjale, apo? Po. Edhe? Unë e di që është bidat, po ka pas hu që e ka thonë. Ti të shëban? Të shëban ti? Unë e bëjë si pas sunetit. Mirë shumë, alhamdulillah. Edhe në kanë do, tu në thonë të fjallë të rrëna, vetë se përbujnë atë si pas sunetit, në thonë terrorista. Hajrë, inshallah. Falënderit për telefonatin. Po që pyte ishte e qartë me pak fjallë? Po, shef, dalimet në praktikat caktume, edhe nëse, njëra është ma e qëllume, tjetra ma pak e qëllume, ose njëra është e qëllume, tjetra gabim, ose të dyjat jenë qëllume. Kretë dalimet nuk do të me i trajtu për me ardhë në një gjendje më të keqe se sa kemi qenë. Sigurisht. Pse do të me i trajtu? Nëse unë edhe me ty e kom një mos pajtim, na do të me bo debat, po debatit do të me synu me u bo ma mirë, me u bo ma keqë. Por arsye se nëse kemi frikë se do të bojmë ma keqë, atër qaptim ma mirë nuk e trajtojmë fare. E tash,
ky djali Allahu e ruajt thotun e bëj si masunetit. Alhamdulillah. Mos hap tema cilave ti personalisht nuk mundesh më dal zot. A e dim pse? Për arsyes janë tema të hozallarve. Hozallart ndërmjet vete edhe kur nuk pajtohen, nuk përçohen. Po. Zakonisht ndodhë që shto, ka përjashtime edhe këto gjithësëse. A gjemati, ndërmjet vete, ose gjemati me hoqë, ose një iri me një të moshumë, ose kështu me radhë, ato në momentin një mospajtimi maj madhë, shkakton edhe përqarje, për atë arsye, tha e quni, ka arë derit e edhe etiketimet e ndryshme për një mospajtimi, me thonë, tjetë terrorist, ose ti e kështu, kja është e randë, mirë, po do të me ditë se ndodhin këto gjona atëherë kur nuk i trajtojmë mospajtimet me kompetencë. Sigurisht, hoqë kaluan minutat shumë shpejt, jarë zakonisht shpejt dhe nuk diskutuat se më kanë ngelur pengë shumë nga cicerimat që me shumë dëshirë do t'i trajtonim, por në sajtë saj minutajet më duhet të paralajmërojmë për mbyllin ndërprerjen e këtij emisionit. Ishte me së kënaqësi të bashkëbisedonim për plot 60 minuta. Unë ju falenderoj shumë për këtë mundësi të artë, ne shpresoj të takojmë sërisht. Falenderoj të aty, Valon, ishte kënaqësi që bashkëbisedum, shpresoj të kemi thonë atë që ne që e thamë, ja shojmë hajrin, po inshallah të kemi përfituar dhe shikuesit tonë. Falenderoj. Amin. Të ndëruar shikues, kaq ishte sa i përket emisionit të sontëm për të cicerimes me hoxhën e nderuar Ekrem Avdiun. Biseduam shumë çka, shpresoj t'ju ketë pëlqyer tema e sontme. Ju falenderoj shumë që ishit pjesë e këtij emisioni, deri në takimin tonë të radhës, gjithë të mirat.